Përshëndetje, përshëndetje miqtë mi të shenjës së peshores, mirë se erdhët në parashikimin tuaj për muajin prill. Ju uroj të gjithëve një muaj të mbarë dhe le të filloj me javën e parë. Gjatë sa jave ju shikoj që do ndjeni mirë me veten, do ndjeni të suksesshëm, do ndjeni të realizuar dhe po mendoni po planifikoni për aventurën e radhës. Disa nga ju po mendoni të udhtoni, thjesht për qejf, për dëshirë, për pushime, kurse disa persona të tjerë do t'ju ofrohet një mundësi për punësim jashtë ose një mundësi për të studiuar jashtë vendit. Dhe do t'jeni në atë fazën që po e ndjeni entuziazm, ndjeni pak euforik në javën e parë, po imagjinoni veten diku larg, thoni këtu ku jam, sikur më kanë mbaruar ato mundësitë, opsionet e mia, është më mirë të shkoj diku tjetër, e keni konsumuar në një farë mënyrë punën ose e keni konsumuar qytetin ku jetoni. Doni më tepër mundësi, doni më tepër mundësi për të zhvilluar, mundësi për të provuar gjëra të reja, mundësi për të parë botën, për të eksploruar. Veçanërisht personat që kanë bizneset e tyre private, që merren me tregti, kjo lidhet edhe me import-eksportin, pra mund të vendosni, okay, ka ardhur momenti ndoshta të shtoni një produkt të ri në biznesin tuaj, të shtoni diçka tjetër. Dhe këtu flasim për biznes, për tregtin, për importin me vende të larta, mund të jetë me Kinën ose me Turqinë ose me Amerikën ose me vende pra përtej oqeanit ku do duhet të sillni produktet me anije. Kjo lidhet, është edhe simbolika, po të shikoni anijeve në sfond. Por ju shikoj pak, domethënë planet i keni, po i mendoni këto gjëra, por nuk do të jeni të gatshëm për ta filluar, për ta marrë si iniciativë. Jeni thjesht në atë fazën e parë ku e planifikoni, mendoni, thoni ta bëj këtë ose të bëj atë, po pa marrë një vendim akoma. E njëjta gjë shikoj që vjen për ju edhe për personat të cilët janë në lidhje. Duket që jeni në një lidhje në distancë, miq. Shumë nga ju, shikoj që keni po përpiqeni të mbani këtë lidhje në distancë, ndjeni mirë, ndjeni shumë të tërhequr nga personi tjetër, por kjo largësia që keni me njëri tjetrin ju pengon disi për të krijuar diçka më të fortë ose keni një lloj pjesë pasigurie, do të thënë ëndrat janë të bukura shumë, por nuk e dini se sa do të realizohen në këtë javë. Dhe në javën e dytë shikoj me letrën e budallait të kthyer përmbys, ju shikoj që tregoheni shumë të kujdesshëm ndaj gjithçkaje, ndaj planeve që keni, ndaj bisedave të ndryshme që bëni, veçanërisht ato që janë në lidhje. Nuk niseni thjesht me atë impulsivitetin, me atë euforinë e momentit, me atë që hajde të ngrihem ta bëj këtë gjë, po i mendoni gjërat me arsye, prithoni ta njoh personin, të shikoj çfarë vendimesh po marr, ku po shkoj. Është e kundërta e budallait, pra nuk jeni impulsiv, nuk jeni hajde të nisem edhe dal ku dal. Jeni më shumë në një fazë logjike arsyetimit. Tregojeni shumë të kujdesshëm përpara se ta merrni një hap. Dhe kjo vjen sepse nuk e njihni akoma personin, është thash jeton jashtë, nuk e njihni, nuk e keni takuar ndoshta ose mund ta keni takuar një herë, dy herë, nuk keni krijuar shumë bindje dhe siguri tek personaliteti i tij, por edhe personat e tjerë të cilët do të kenë këtë ofertën për të jetuar jashtë ose këtë ofertën për të punuar ose për të studiuar jashtë, megjithatë po tregojeni skeptik, thoni okay, dua të di të gjitha detajet, si do të funksionojë, si do të shkoj, pra nuk thoni ua po, ma dhe këtë mundësi, ajde të mbledh plaçet edhe të largohem. Dhe kjo gjë është pozitive në këtë aspekt, gjithmonë ndiqni intuitën tuaj, gjithmonë ndiqni edhe arsyen çfarë ju thot. Mund të humbisni një mundësi nga një reali, letra budallait është edhe pak të marrësh përsipër risk, të kesh frikë të dalësh nga zona e komfortit. Dhe ndonjëherë peshorët mbajnë që jeni pak të lëkundur, e keni pak të vështirë të merrni një vendim, por do t'ju thoja që do të ishte e mira që ta shikoni situatën me vëmendje miq, edhe pastaj të merrni një vendim, po edhe shumë ose pengoni veten se mund ta humbisni një mundësi që do të ishte e mirë, do të ishte pozitive, edhe në lidhje me personin
për ata që kanë një lidhje në distancë, gjithmonë është një përqindje risku që merrni kur nuk e njihni personin tjetër, në dashuri të gjithë marrin risje, është e paevitueshme, gjithmonë nuk i dihet se si mund të shkojnë, edhe po t'jeni në të njëjtin vend, është e vështirë, jo më personat që janë në distancë. Kurse për sa i përket pjesës së punës, kërkoni informacion, kërkoni të dini dokumentacionin e gjithçka tjetër, por mos e eliminoni përfundimisht ose mos e bëni kaq të vështirë sa që të thonë të personit tjetër, ok, po e lëm fare, po ja ofroj dikujt tjetër këtë si mundësi. Ok, se letra e budallajt më tregon edhe tregoni aq të matur, aq të druajtur, aq shumë doni të rrini tek zona e komfortit sa mungesa e dëshirës për të marrë një risk ju pengon pastaj dhe ju stopon, ju lë në vend. Në javën e tretë me 10-ën e shpatave, shikoj që do të jetë një javë ku do të ndiheni shumë të lehtësuar nga ana psikologjike, do të ndiheni shumë të lehtësuar veçanërisht personat që kanë pasur shqetësime shëndetësore, nëse keni pasur për ata peshore që kanë pasur nevojë të shtrohen në spital ose që kanë qenë smur, mund të kenë qenë edhe në regjim shtrati në shtëpi, por do vini duke u përmirësuar, do ndiheni shumë më mirë. Kjo është pozitive në këtë aspekt. Kurse për sa i përket pjesës së përditshmërisë tuaj, sikur ato streset edhe ato shqetësimet që keni do fillojnë të largohen dal nga dal dhe do ndiheni më mirë, më komod, më rahat në veten tuaj, në trupin tuaj, në më të qetë nga ana shpirtërore. Pra arrini ta shikoni atë dritën në fund të tunelit, situata nuk është aq e vështirë sa që mund të kishit imaginuar, ose aq dramatike sa që mund të kishit imaginuar. Po shikoj mi që duhet të tregoni të jepni edhe vetë pak forca, më shumë vetës, okay? Mos të keni këtë tendencën për të mbingarkuar vetën tuaj me shumë stresë, me shumë mendime, me shumë gjëra njëkohësisht. Në një erë shikoj që keni keni një lloj tendencë për të menduar gjërat kaq shumë edhe për të mbingarkuar vetën nga ana mendore, ka shumë sa mund të keni probleme pa gjumësi e natën, mund të ndjeni një lloj ankthi për të ardhmen, thua o si do ja bëj kësaj, si do ja bëj asaj, si do zhvillohet. Më dhe në gjithmonë mundoni ta shikoni në aspektin pak më pozitiv, që gjërat do vinë duke u rregulluar. Dhe kjo është energjia, shikoj që e kaloni paksa. Për ata që janë ndjerë kështu në javët e mëparshme, gjatë javës së tretë do vi duke u lehtësuar kjo pjesë. Por jeni nga ata persona të cilët më rakoseni shumë, keni shumë rak për të ardhmen, këtë shikoj si mesazh për ju miq. Kurse në javën e fundit me kalorsin e kupave të kthyer përmbys, shikoj që mund të ketë një vonesë ose një lajm, një diçka nuk do shkojë ashtu siç e kishit menduar ju, siç e kishit planifikuar ju. Veçanërisht këtë shikoj për javën e parë, në javën e parë që thamë keni plane, dikush ju ofron një mundësi për të udhëtuar, pjesa e instiktit që nuk hidheni, nuk merrni vendime dhe në fakt ajo intuita juaj, ai kujdesi që keni treguar në javën e dytë, del që është i vërtet, sepse ky person nuk po tregohet i sinqert me ju me ofertën që ka, me gjërat që ju ka thonë. Shikoj veçanërisht për ata që janë në lidhje në distancë dhe nëse specifikisht nëse keni të bëni me një shenjë uji, nëse keni të bëni me një person që ka ashendentin ose diellin në gafore, në akrep ose në peshk, ky është një person i cili është shumë egoist dhe mendon vetëm për veten. Ju keni menduar që mund të keni një lidhje të bukur me këtë person dhe tani mund të shikoni që të njëjtat gjëra që mund t'i bëj me ju, mund t'i bëj me dikë tjetër. Të njëjtat komente që ju i shkruan dikujt tjetër ose nuk e shikoni të fokusuar atë dashurinë, përkushtimin tek ju siç e prisnit. Dhe diçka ju a thashë në javën e dytë, diçka sikur ju pengon që ta merrni këtë hap, këtë risk, ju pengon, dhe në këtë rast do të thoja bëni mirë që dëgjoni atë instiktin, bëni mirë që tregoheni të matur edhe të kujdesshëm, sepse ja në javën e fundit na doli që nuk është i sinqert në ato gjëra që thot, në mënyrën se si sillet, se si vepron ndaj jush, është një person që nuk është i pjekur, nuk është i qartë me veten dhe është pak natyrë narcisiste që në qendër të vëmendjes ka veten e vetë dhe dëshirat që do për veten, çfarë mund të përfitojë vetë, jo për të krijuar një marrëdhënie të sinqertë ku dashuria është, ku është i gatshëm të hapi zemrën edhe të japi dashuri. Mund të jetë mashkull ose femër,
në varësi të personit që lexon, në që e dëgjon leximin, por këtë do t'ju thoja, pra bëhuni tregoni të matur. Dhe gjithashtu ata persona të cilët po vendosin të bëjnë një lloj marrëveshje ose po flasin me këtë person në lidhje me marrëveshje pune ose marrëveshje shkolle ose çështje dokumentacioni, përpiquni që gjithçka ta keni në të shkruar, jo në mënyrë verbale, jo nëpërmjet komunikimit, sepse ky është një person që është me luhatje humori. Siç flet sot nuk flet nesër. Sot mund t'ju thotë ndiheni sikur jeni miq për kokë, sikur është ju përkranë çdo gjë, nesër ndryshon komplet, mund sillet sikur nuk ju njeh fare. Pra shkon nga ekstremi në ekstrem dhe përpiquni që çdo marrëveshje, gjithçka që bëni të jetë e shkruar, të keni një lloj korrespondence, qoftë me email, qoftë me qoftë me mesazh, çfarë lloj, po të keni një mënyrë që ta vërtetoni, që t'i thoni jo, dëgjoj se ke thënë këtë gjë, kemi këtë marrëveshje, jo kjo që po thua tani, mos i ndryshoj gjërat. Kjo si e si për të kujdesur për veten tuaj, miq, që t'jeni sa më të mbrojtur. Dhe këto ishin mesazhet për sa i përket tarove, por le të kalojmë tek mesazhi nga orakulli i mësimeve të shpirtit. Mesazhi është trust, pra ki besim. I accept that my inner voice will always guide me correctly. Unë pranoj që zëri im i brendshëm do të më udhëzojë gjithmonë në drejtimin e duhur. Dhe këtu kemi edhe, si që ju thash, java e dytër specifike për këtë mesazh, ku ndjeni këtë energjin unë dyshoj kë ky person, po më thot kështu, po diçka sikur nuk shkon, diçka ka që nuk më bind 100%. Dhe në fakt, mbas këti momenti, mbasi të vërtetohet ajo parandjenja, intuita, instikti juaj, mbas këti momenti do të thoni, wow, vërtet duhet ta dëgjoja të zërin e brendshëm, sepse nuk më gabon asnjëherë, dhe ky është një formë që të gjithë ne e kemi. Disa persona mund ta kem pak më të zhvilluar, disa pak më pak, por është ai zëri i brendshëm gjithmonë të tregon rrugën e drejtë ku duhet të arrini. Okej, okay? Pra mësimi është i besoni vetes tuaj dhe intuitës tuaj. Kurse nga orakulli i zemrës, mesazhi është healing begins, pra shërimi fillon. Jeni në një fazë shërimi, ju thash me javën e tretë nga 10 shpatave e kthyer përmbys ato plagët, ato vështirësitë edhe nga ana emocionale do fillon të qetësoni, do ndjeni pak më mirë, do ndjeni më të sigurt në veten tuaj. Kjo pjesa e kalorës së të kupave nuk është diçka që do t'ju mërzis shumë, më shumë do t'jetë diçka, okay, do të thoni me veten, mirë që e parë se si është, ose mirë që e kuptova se kush është që tani përpara se të kisha rrezikuar edhe të kisha marrë një vendim, të kisha bërë disa hapa më përpara me këtë person, do t'ju hapi syt në një farë mënyre. Dhe kjo ju ndihmon edhe të shëroheni më shumë nga ana shpirtërore, të jeni më të qetë, të keni më shumë besim tek vetja juaj, dhe komunikimi do të jetë shumë i rëndësishëm, sepse kemi ngjyrën blu të çakrës fytit. Mënyra se si komunikoni, përpiquni të jeni sa më dashur, sa më paqësor. Nëse ky person është i tillë, tregon në fund tregon veten e vet dhe pjesë të personalitetit të vet. Prandaj përpiquni që nga ana juaj të paktën mos të dalë diçka negative ose mos të dalë një fjalë e keqe nga ana juaj. Lëreni që personit të ndjej vet peshën e fajt që ka ose peshën e sjelljes që po bën. Kurse nga orakulli i dashurisë, mesazhi është if you could do anything, what would it be? The answer dwells in your heart, not in your mind, for the heart is the gateway to the soul. Pra, nëse mund të bënit diçka, nëse mund të bënit anything, nëse mund të bënit gjithçka, çfarë do të ishte? Përgjigja ndodhet në zemrën tuaj, jo në mendjen tuaj, sepse zemra është porta e shpirtit. Okej, okay, pra kemi të përforcojmë edhe nga orakuj të ndryshëm të njëjtin mesazh për të ndjekur zemrën dhe për të ndjekur intuitën se sa mendjen dhe arsyen dhe thjesht logjikën. Logjika mund të na çojë, logjika është më shumë informacion bazuar në memorien tonë, pra nga gjëra që kemi parë, nga informacioni që marrim nga shisat. Ajo është kryesisht inteligjenca ka disa lloje
inteligjencës që një person mund të ketë. Mund ka njerëz që mbajnë mend shumë, edhe si pasoj, nëse lexojnë shumë e mbajnë atë informacion që lexojnë, por nuk do thotë që janë inteligjent domosdoshmërisht. Ka edhe persona të tjerë të cilët ajo intuita e brendshme që kanë, instinkti i brendshëm, çfarë ju thot zemra, çfarë ju thot pjesa e ana emocionale e tyre, i bën që të marrin vendime që janë të sakta, edhe janë vendime që janë shumë të mira se sa po të ndiqnin arsyen edhe logjikën, sepse logjika bazohet vetëm, siç ju thash, bazohet vetëm tek pjesa e informacionit që kemi. Prandaj persona të ndryshëm janë kanë nivel të ndryshëm inteligjente, inteligjenca ose kanë kjo pjesa e mendjes, varet vetëm nga sa keni lexuar, sa informacion keni, sa e mbani atë informacion që keni dhe sa informacion keni marrë nga shisat gjatë kohës që jeni rritur dhe nga eksperjenca. Sigurisht një person që është një moshë më tre do të ketë shumë më pak eksperiencë si një person që është më i madh në moshë. Prandaj gjithmonë dëgjoni zemrën, dëgjoni instiktin, çfarë është ajo që doni në momentet caktuara. Këtë do ju a them veçanërisht për javën e parë. Mund të jetë në lidhje me dashurinë, mund të jetë në lidhje me jetën tuaj, ku keni arritur në këto momente. Pra jeni në një shkallë të caktuar në karrierë ose në jetën personale dhe doni të merrni një vendim, po keni frikë. Thua ta bëj këtë, ta bëj atë. E rëndësishme është për sa kohë që në zemrën tuaj e ndjeni që kjo është gjëja e duhur për ju dhe jeni të bindur me shpirt në radhë parë, pastaj me mendje, pa dyshim që do të merrni vendimin e duhur. Pra, trust, besojni intuitës, filloni procesin e shërimit dhe pyesni veten nëse mund të bënit gjithçka. Çfarë do të bënit? Ai është pasioni edhe qëllimi jetësor për ju. Okej, miq, këto ishin mesazhet. Ju falenderoj nga zemra që më ndoqët. Ju lutem bëni subscribe nëse ju pëlqeu leximi, shpërndajeni me miqtë e tjerë të shenjës së peshorës që mund të përfitojnë nga ky lexim dhe bashkë të dëgjohemi në videot e radhës. Mirupafshim.